Dashur miq, ja ku erdhi koha që të jemi së bashku si çdo javë në emisionin Mes Zemrës dhe Mendjes, edhe tashmë kemi filluar të flasim për mendjen. E sot do të ndalemi tek mendjet e mëdha, cilat janë këto dhe për çfarë bëhet fjalë dhe çfarë çasje ka Kurani dhe hadithet profetike për këtë temë do të kuptojmë përmes bisedës që do të zhvillojmë me Hoxhën Rexhep Bytyqi. Mirë se vjen Hoxh. Mirë se gjetëm mbujarë. Temë interesante të flasim për njerëzit e ngritur, për mendjet e mëdha, po jo? Memrin Allahot, mëshirusit, mëshirë bërësit, falendrimit dhe lavdërimet i takojnë kryusit të shtatë qieve dhe tokës, atë e falendërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe fali kërkojmë. Për shëndetit tona, më të sinqerta, ja dedikojmë njeriut më të zxedhur në mesin e njerëzimit dhe ai është Muhamedi, kandili ndryshu si 5 kontinenteve, Muhammedi, paqë dhe mëshirë Allah të më dhe shumë qoftë në bitë. Indëruar i bujarë, aqë së është interesante, është edhe më shumë e rëndësishme. Për arsye se, nivellet e mendjeve nuk janë të njëjtën gratë. Shkencëtarët, dietarët, psikologët, kanë ardhur në përfundim se mendjet e njerëzve janë tri lloje, ka më shumë se tri, por që të gjitha përmbledhen te këto tri nivele. Kemi mendje të mëdha, kemi mendje të mesme dhe kemi mendje të vogla. Që shkurtimisht e kemi përmendur në emisionet e kaluara, por sot do të ndalemi të kuptojmë më të thellësisht në detaje. Dhe nëse pyet i ndëruar i bujar se çfarë janë mendjet e mëdha dhe me çfarë preokupohen mendjet e mëdha, të mesme dhe të vogla, kanë dhënë një fjali shumë të shkurt që dojnë zbërthim. Pa. Mendjet e mëdha jetojnë në botën e ideve. Pra është e tillë që jeton, preokupohet në botën e ideve. Mendjet e mesme do të për jetimi tyre, apo jetojnë në botën e gjësendeve, pra e që është materiale. Kurse mendjet e vogla jetojnë në botën e personave të njerëzve. Holsesht, po mundohemi do të dhe shkurtimisht. Kja nismi do të nga mendjet e vogla. Pra mendjet e vogla jetojnë jetën më të pavlerë, më të parëndësishme. Imitojnë? Jo që imitojnë, por mendjet e vogla, realisht të rjeta e tyre do të saksisht është, që e imitonë përsy se ka mendjet e vogël, ajo është e preokupuar do të me këto gjëra, pra me persona, me njerëz, që ai pa tjetër do të jetë imituës. Dhe Kurani fisnik, taklidul ame, vërbërimin e verbërt e ka refuzuar në të gjitha format. Por përderi e sa do të është mendje e tillë, jeta e tij kalon vazhdimisht në pasim, në imitim të verbërt. Pse? Për arsye se tër jeta e tyre është e angazhuar dhe preokupohet për njerëzit dhe rreth njerëzve. Pra, ai kjo mendje, shoqëria jon shquhet pak a shumë për këtë fakt kur njerëzit jetojnë për njerëzit. Në disa situata, apo jo? I ndëruri bujar, unë nuk po thëmë vetëm për shoqërinë që ne do të jetojmë, por nëse shoqërinë do të më thellë, shoqërit, tash nëse shoqërinë do të bota e lindjes dhe bota e përëndimit, ose bota islame dhe ka bota përëndimore. Ka gjithande kjo të jetuarit për njerëzit? Kjo është tek të gjitha kontinentet, dhe të gjithë, edhe të botën përëndimore dhe të botën lindore. Mirë po, fatkesisht, ajo shoqëri e cila e hap librin në tramvaj për të lexuar nuk i përket mendjes së vogël. Ajo shoqëri e cila është e preokupuar se si ta avancoj vetveten nuk i përket botës mendjeve të vogla. Që do se mendjet e vogla prej fillimit deri në fund i mirën me njerëzit dhe me personat. Pa. Si u vesh ose tha filan personi, kurse tjetri ju është përgjigjur.
tër jeta e tyre I shkon duke I kritikuar të tjerët që janë duhet me dhjetra, kilometra larg, në çfarë do aspekti duhet më të ngritur. Sidomos në kohën e zhvillimit të teknologjisë. S'ka dyshim. Rrjeteve sociale. S'ka dyshim, tash do të ata të cilët. Kjo është më shumë e manifestuar. Është e manifestuar dhe ti e shef se ato kritikat banale që I bën, që realisht nuk bën as për të lezuar sepse do të fut toksin, ose të shpon energji negative. Edhe vërteta është se njerëzit që e posëdojnë këtë mendje, janë toksik dhe prodhojnë vazhdimisht energji negative. I menquri, besimtari, besimtarja, kurën e kurës, nuk lejon të jetoj me mendje të vogël, sepse është jeta më e pavlerë. Po, mendjet e mesme? Mendjet e mesme. Mendjet e mesme jetojnë në botën e gjësendeve. Dhe fjala gjësend përfshin çdo gjë që është materiale. S'ka dyshim, kjo mendje është më e ngritur se sa do të mendja e vogël. Pse është më e ngritur? Është më e ngritur sepse fundja materiale nuk është që ka vlerë gjithaq. Ka vlerë ana materiale. Edhe është e rëndësishme. Edhe është faktor që njeriu duhet të ketë stabilitet, faktor që njeriu të sigurohet do të siguria dhe ndikon do të edhe në lumturinë e njeriu. Po. Dhe bota e mesme apo do të mendjet e mesme që preokupimi I tyre do të është prej fillimit deri në fund. Edhe e keqja është që e zotëron do të kjo, do të ana materiale e zotëron ndërgjegjen. Pra, preokupimi është vetëm materiale. Vetëm materiale. Edhe ti e shef se, ai kur të flet, nuk ka fjalor tjetër përveç se ai që është materje. Pra do të, është në gjendje do të folë do të për makinat, për veturat më të reja, edhe është gjendje do të flet në njërë të holësishme. Dhe ose, me pasion, madje. Me pasion. Pra, mendjet e tila, preokupimi I tyre do të I pari dhe I fundit, është tek gjësendet, tek ana materiale. Dhe kjo është për të lavdruar apo kritikuar tani? Është për të kritikuar. Edhe pse ka të mira aty? S'ka dyshim. Sepse unë dhe ti nuk ke çfarë do të pajetu do të pjesërisht edhe tek bota e parë, edhe tek mendjet e vogla, edhe tek mendjet e mesme. Por mendjet e larta tash kur ta shohësh, mendjet e larta jetojnë në botën e idejve. Dhe tash, në botën e ideve futët do të besimi. Në botën e ideve futët apo preokupimi tyre është për ta hulumtuar të vërtetën absolute. Por mendja e madhe do të vazhdimisht është I preokupuar, vazhdimisht e synon do të vërtetën absolute. Dhe këtill është besimtari në këtë rast apo jo? E këtill është besimtari dhe besimtarja. Pra mendje të madhe. Pra mendje që ka vlera, ato vlera do të më të larta. Pra, çdo sen që është çka ndërlidhet me anën e moralit, çdo sen që ndërlidhet me dobin e shoqërisë, çdo sen që ndërlidhet me avancimin personal dhe pastaj që ti do të kontribosh në shoqëri, çdo sen që ndërlidhet me çështjet me filozofinë e jetës, dhe çdo sen që ndërlidhet me idet dhe ideologjitë e ndryshme, I përket botës së mendjeve të mëdhaja. Që do thotë, tash është një konkluz këto që, deshtës deshte, ti në mënyrë të pjesërishme, do është kesh marrëdhënie me njerëzit. Po. Pra, pa tjetër do të disa gjëra do të janë do të obligative. Pra, të jetosh edhe ti mënyrë të pjesërishme tek mendjet e vogla, që është preokupimi I tyre do që e zotron tër jetën, kurse një njëri I cili ka një mendje të ngritur dhe të lartë, ai jeton do të me, apo është I kujdesur në marrëdhëniet me njerëzit. Sidomos do të me farfisin familjen, farfisin shokun që pa tjetër do të ketë mardhënje, shoqja me shoqen e kështu me radhë. Mirë po, me zotru do të qenë si, do të kjo nuk lejohet asnjëherë. Apo nuk bën do të me radhën këtë gratsk, pra arsye se atër do tjetër do të merë do të kuptim dhe konotacion do tjetër. Që do thotë që ne si shoqëri kemi nevojë që të kemi do të ndryshime. Për çfarë? Për arsye se, shqyqo, tash tek mendjet e vogla ka mundësi du të me qenë du të mësuesi. Tek mendjet e vogla ka mundësi me qenë du të bashortja. Tek mendjet e vogla ka mundësi du të me qenë bashorti. Tek mendjet e vogla ka mundësi du të me qenë leadershipi politik. Ka mundësi du të me qenë du të edhe teologo. Këtë është fatkeqësia. Që do thë se
këto mendje, çfarë do profesioni që të kenë, e që do të janë të mbushur, që ka do të profesionit që janë shumë profesionit të ngritura, mirë po është dhe jeton në botën e mendjeve të vogla. Pra jeton do të mirët me personët dhe njerëzit. Dhe Aliu radiallahu anhu do të e ka sqaruar do të këtë se e vërteta nuk ndërlidhët me persona, vërteta është e vërtet, është e vërteta absolute. Mm-hmm. Që do të thotë se, për të ndryshuar shoqërin, nuk ka mundësi as mendje e voglë do të për të ndryshuar dhe as mendje e mesme. Mirë po, për të ndryshuar shoqërin nga e mira, nga e mbara, nga evolucion, nga përparimi, atëherë do të ketë do të mendje të ndrita të mëdhaja. Që i rehen i detë. Mm-hmm. Pra ka do të vizion do të për të ardhmen. Edhe kë person është ai cili e ka mundësin, e ka qelsin për të ndryshuar shoqërin nga një gjendje jo e këndshme në një gjendje të mirë. Dhe për këtë arsye do të njeriu do të përgjigjet në ditën e llogarisë. Po, dhe këtë desha edhe t'ju pyes, pse do të merret në përgjigjësi për gjendjen dhe për mendjet që çfarë kishin? Por arsye se kjo e përcakton të ardhmen tënde dhe timen, i ndëruar i bojar. Mhm. Unë dhe ti ke kujdes bujar edhe ke kujdes i ndëruar i Rexhep. Pra ti do të këtë pyetje do të shmashtru se në cilën botë të mendjeve jeton. Apo personaliteti yt, çfarë mendje zotron? Të mesmen, të voglën apo të madhën? Pra dihet që nëse do të ke jetuar 60, 70, 80, 100 dhe vazhdimisht ke qenë do të mes mendjeve të vogla dhe të mesme dhe kur nuk je ngritur tek mendjet e mëdha, dihet se është jetë e pakuptimt. Jetë që do të përgjigjesh në ditën e llogarisë sepse do të jeta të shkon në tillë. Mhm. Dhe njeriu dohet ta ndryshoj strategjinë të menduarit të tij. Edhe dohet të mendoj vazhdimisht, të ngritet tek mendjet e ngritura, tek mendjet e mëdha. Ashtu që ka qenë për shembull, shiko. Magjistarët e Firaunit. Pra mendoj do çfarë pozite kanë pasur tek Firauni, njeriu më i fuqishëm në botë në atë kohë. Ka qenë do njeriu më i fuqishëm me plot kuptimin e fjalës. Njeriu i cili e ka pasur do të Egjiptin në dorë, do të Nili do të ka qenë do të nërë këmbët e tia. Mirë po, pas në gjarjes që ka ndodhur me Musën a.s., argumentet shkoqitëse të shkopit e ti që ka qenë do të mrekulli që e ka thy aje që është e zakonshme. Qka është përfaqen? Është si përfaqër do të, apo ka dalur do të që prej mendjeve të vogla dhe të mesme që të dyhet i kanë pasur magjistarët e Firaunit. Pra që kanë përfituar nga pozita dhe pasuria e Firaunit, jashtë zakonisht do të qëmë, njerëzit me të afërmet e ti. Pa. Edhe, mirë po, prej pozicionit se kjo mesajin që e kanë kuptuar nga Musaj a.s., është mesaj i cili e synon të vërtetën absolute. Pra ajo që kanë bërta është magji, është mashtrim për syrin, kurse e vërteta e shkopit nuk është e botës tilë. Dhe prej ati qasit kanë dalu të këbota e mendjeve të mëdha. Edhe pse... Janë zbrasur nga veprimi i cili kanë jetuar do të një kohë të gjatë të këmendje të vogla dhe të mesme. Parësy se edhe kanë përfituar materialisht, edhe janë marrë do të me diçka që Firauni do t'i ka përdorë do të si kur ata që janë do të pasim të verbërt. Tash prej këti pozicionit, mm-hmm. edhe pse i ka kërcnuar do të Firauni me vdekje, me gjunjëzim, me ndarje të gjymtyrëve. Pra, mendja e madhe është ajo e cila do të din pastaj do të për të ndarë do të vërtetën nga jo e vërteta. Edhe ka për shkak të pozicionit të tillë janë përmendur në Kur'anin fisnik, sepse jeta e tyre do të shumica jetës tyre deri para se ndrojmë do të jetë ka qenë do të në të pavërtetën, të kotën. Por një ndryshim, një pozicion do të krijë tjetër, ngrit i lartë. Ata do ti dhe unë e lexojmë do të atfar rrëfimin e bukur të Musait alajsam që është përsëritur apo për rrëfimeve më të përsëritura në Kur'anin fisnik në 10 kapitina, ti e lexon dhe i përmend do një grup të njerëzve që kanë qenë do të jetën e tyre kanë qenë do të me mendje të vogla dhe të mesme, por e kanë përfunduar do të pastaj në mendje të mëdha. Ose për shemb do të ta zëm do të po flasë për vëtë vetën, është një prej fjalive që
kanë ndikuar dot në personalitetin tim, jo vetëm tim, por edhe të shumë njerëzve. Është një fjali dot shumë e shkurt. In kana hadha aqluka faqad istarahta. Nëse kjo është mendja jote, atëherë ti e ke zën e ke arritur atë akomoditetin dot më të lartë. Por ti do të jeton dot çet. Dot nëse kjo është mendja jote, atëherë dot jeto do të me akomodit, jeto do të me qëtësi, jeto do të me siguri. Kjo fjali ka do të rëfim. Mm-hmm. Edhe kjo rëfim do të është që ndërlidhët me personalitetin e Ahmed ibn Hanbelit. Është një prej burrave, një prej personaliteteve, dietar, i cili ka pasur një mendje të madhe, edhe i cili me 10 vite do të një prej provave që kanë pasur të bota islame, është edhe nga Mëmuni, në kohën e Abbasideve, i cili është ndikuar nga ideologjia e Mu'tazilëve, se Kur'ani fisnik nuk është fjalë e Zotit, por është krijes. Kur'an, hel Kur'an, kelamullah, am makhluk. Është një prej temave që ndërlidhet drejt për së drejti me shkencën e akaidit, shkencën e besimit, dhe është gjërë e gjatë e zbërthyme, edhe nga dietarët, edhe nga ata që pro edhe kundër. Aja që deshta do të për ta thënë se Ahmed ibn Hanbeli është sprovuar ndoshta më shumë se të gjithë të tjerët. Arsyesa se me pushtetin që ka pasur Mëmuni e ka detyruar do të shoqërinë, duke i përfshi edhe dietarët, që ta pranojnë do të me dëshirë apo pa dëshirë se Kur'ani është krijesë dhe nuk është fjalë e Zotit madhreshëm. Ahmed ibn Hanbeli është burgosur dot për këtë qëndrim burror të një mendje të madhe që ka pasur në jetën e tij dhe burgimi i tij ka qenë dot jo i gjatë, jo i shkurt, por ka qenë dot shumë i gjatë. Përveç kësaj dot është rrahur, është maltretuar dot maksimalisht. Por në fund para se del dot prej kësaj krize, shkon dot një bashkohonik i tij, që vaj ka qenë dot nivelin e dietarëve. Dhe i thot, o Ahmed ibn Hanbel, a nuk ta ka lejuar Zoti madhreshëm që ta fshehesh atë që e ke në zemër dhe ta thuash dot me gju, illa men u krije, që më shkarë në Kur'an, që përveç atë që më thonë, fjallë tjera dot i detyrohet. Mm-hmm. Kurse për të shpëtuar. Për të shpëtuar. Illu me Allah do të ka lejuar, do sepse është qështje jeta, është qështje do të e familjes, që ka pas do të fëmijë dhe ka pas do të familje dhe martërtimi dhe qështje ka qenë do të edhe jeta e Ahmed ibn Hanbelit, sepse do të ka pas për dietarëve që ka ekzekutu. Mm-hmm. Shka do të qëndrimit që kanë bajtur, se Kur'ani fisnik është fjale Zotit, ma dhërshmë dhe nuk është e krijuar. Kurse Ahmed ibn Hanbeli i thot do të ti dietarit, mirë thot po, del do të dhe shqeqo, ka qenë i burgosur, del dhe shqeqo do të në Balkan, edhe qka do të po shef? Del do të kë djetar dhe shikon do të në Balkan një numër të madhë të nëzënsëve të ti, e që ata do të kanë pas do të një mendim, që besimi i apo fjala e Ahmed ibn Hanbelit është fjala jonë, por besimi i ti, nëse thot Ahmed ibn Hanbeli se Kur'ani është krijes, është i krijuar, kanë për të besuar të gjithashtu. Atëherë edhe ne do të apasojmë. Por nëse a i thot se është fjalë e Zotit dhe përderisa nuk ka argument do të kundërt, atëherë do të edhe ne do të apasojmë dot atë. Dhe ky dietar do të shkon e shet do të një grumbull të madh të studentëve që në duart e tyre kanë pasur do të fletorë dhe lapsat, duke mbajtur do të vetëm fjalën duke e thënë do të duke e pritur fjalën e fundit të Ahmed ibn Hanbelit. Dhe futut pra do tek Ahmed ibn Hanbeli. Edhe kur futut i thot Ahmed ibn Hanbeli, çfarë pa? Tha pash do të një grumbull të madh të njerëzve, njerëzve të dijes, që janë duke të pritur ty që për të dhënë do të një përgjigje. Edhe këta është prap do të insiston që Zoti ta ka lejuar, për derisa do është në pytje do të jeta, për derisa është në pytje do të është familja, fëmit, pse do të nuk e shpeton do të vëtë vetën edhe? Edhe do të para Zotit që i do të i arsyshëm, i arsyetuar, por edhe jeta do të vazhdo, e shpeton do të vetën. Në këtë rast, Ahmed ibn Hanbeli i thëtë, fa enxu nëfsi, o dillu ha ula, o ti djetar do të, a unë ta shpetoj vëtë vetën, pra ta shpetoj vëtë vetën do të me këtë qëndrim, dhe të i dëvijoj ata që janë do të jashtë që i pa, i dhe ka në hadha aqluke fa kadis të rahte, nëse kjo është mendje jote, atëherë ti jeto me akumë, veç jetë qëtësuar do të, veç jeto do të me atëfar akomoditetin e jetës,
Mirë po, unë nuk jam I tillë. Thash Ahmed ibn Hanbeli, po të mos I kishte pasur këtë qëndrim. Çka tha mërmendja? Si do të ishte përmendur tek ti dhe tek unë dhe tek bota islame? Si një dietar I cili ka qenë dot një këshillues, një ligjërues shumë shumë preciz, shumë I sakt I shkencës së hadithit sidomos edhe kaq. Mirë po, pozicioni I tij është ai I cili ka pasur një mendje të madhe, I cili dot I ka rrahur dot dhe ka jetuar për idet. Ka bërë që është emri ti I paharruar në botën islame. Pa, dhe hoqë, njeri ju zotron energji dhe fuqit ndryshme. Na thuaj, cili është roli I fuqisë mendjes? Shqo I ndëruar I bojarën. Njeri ju është krijesë komplekse. Mm-hmm. Njeri ju është krijesë që në brëndësinë e ti do të ka do të ka do të fuqi jashtëzakonisht të mëdha. Mm-hmm. Mirë po, dietarët, psikologët, sociologët I kufizojnë në katër fuqi. Janë më shumë se katër, por do të krejt shmon, janë do të më ato të sak, ato mm-hmm. kryesorët janë do të katra. Fuqia shpirtërore, ti e krijes që ke do të shpirt, mm-hmm. është sekret. O me otitu min el ilme illa qalila, nuk I shdo njeriu të përvesë pak dituri, por ajo është fuqi, ajo është ajo që ti do t'je dalluar do të për kriesa, do të gjitha, për gjitha kriesave tjera. Por kemi do të fuqin shpirtërore, kemi fuqin mendore, mm-hmm. kemi fuqin e epshit, edhe kemi fuqin e hidhërimit. Por këto janë do të këto katër fuqi, që njeriu do të vazhdimisht, brenda ditës, brenda jetës e ti që aje jeton, e zotërojnë. Po, dhe ajo e mendjes, shkurtimisht për këtë pjesë të parë, dhe ajo e mendjes është vendimtare që njeriu e ngrit në nivelin e mendjeve të ngritura mm-hmm. dhe bën krijesën më të nderuar që ja tek kalon edhe me lajkeve dhe e fiton përjetësi në botën tjetër. Për shembull, ka thënë Aliu radhiyallahu anhu, e thot një të vërtet, kë e thot këtë vërtet duke bazuar në Kur'anin fisnik, e ka pasur fatin ta ketë mësuesin njerëzimit edukatorin e tij të parë. Pra është rritur në duart e Muhamedit, paqja dhe mëshira Allah të madhërisht qoftë mbi të, e që tash Aliu do të kur të do të konkluza të mahnit në aspektin e thellësisë së ideve të larta që I ka pas, urtësinë që ka pas, mendje përhetësinë, mendjen e madhe që ka pas. Dhe thot, rukibel meleku min aqlin bila shahwa. Për të sau bujar, është krijuar bota e engjujve prej arsyjes, mendjes dhe pa epshe. Por pozicioni I melekeve është në këtë pozicion. Mm-hmm. Warukibel hajawanu min shahwatin bila aql. Kurse është krijuar bota shtazore e kafshëve që janë dot me epshe, me instinkte, por nuk kanë arsye, nuk kanë dot intelekt. Dhe bota shtazore është në këtë pozicion. Mm-hmm. Wa rukibel I insanu min kilejhime, kurse është kryuar, është I përbër, do të njeriu, prej të dyjave, min akl, shmohon prej mendjes dhe prej epsheve, dhe pozicioni njeriu të është mes të dyjave. Ta shprecizoho, wa in sema akluhu ala shahuatihi asbaha fauqal melaike, thot Aliu, dhe në momentin kur njeriu I cili posedon mendje që është fuqi, me plot kuptimin e fjalës, është fuqi që, shmovon, njeriu do të e ngrit nivellet më të larta, atëherë do të prej këti pozicioni që është mes këtyre, bëhet më I ngritur se sa vetë me lajke. Ua te kalon me lajke. Ua in semet shahwatuhu ala aqlihi asbaha dun al hayawan. Tash, por nëse ndodhë që bot fuqia e epsheve, ta zotroj mendjen e ti, arsyen, prej këti pozicionit bët me I olët se sa bota shtazore. Ta është citati kërin, kuranor, për shemë dhe së shohë, inë në ledhine e emin u amilu salihet, u le I ke khejru lëberije, atat I cilët kanë besuar dhe mbushin jetën do të më vepra të mira, të tilët janë kriesat më të mira, pra do të më të mira se sa vetë me lajket. Mirë, shkëputemi tani vetëm për pak qasë, rikëthemi pas pak për të vazhduar me detajet tjera lidhur me këtë temë.
Për mendje të mëdha po flasim me hoxhën Rexhep Bytyqi, dashur miq, në kuadrin e emisionit mes mendjes, mes zemrës dhe mendjes, dhe do të vazhdojmë tutje për të trajtuar këtë temë. Hoxhë, mendja e shëndosh. Na thuaj çfarë është dhe a ka diçka që është e kundërta e kësaj? I ndëruar i bujar, s'ka dyshim se ka dhe të kundërt. Shqeqo, është një fjali e shkurtër që unë, kur e kam lexuar për herë të parë, kam qenë dot në shkollën e mesme. Pra është pyetje para 20 e sa viteve. Kam qenë atë farë kohën kur jam pasionuar dot nga psikologjia dhe pedagogjia, që na ka dhënë Mustaf Garën në medrese. Ka qenë një profesor, një kadër i përgatitur në të gjitha sferat. Dhe kjo fjali është kështu, arsyeja e të paarsyeshmes është aq, ndikon aq shumë në arsye sa që arsyetohemi me të paarsyeshmen. Dhe ja patashtruar do të këtë pyetje profesorit. Pa ta lexuar dikun këtë thënie. Është realisht do të shumë filozofike. Dhe përgjigjen që na pa dhënë do të profesori i nderuar, që gëzon do të një gëzon një autoritet të mirë do tek unë, na pa të befasuar dhe na ka pa lënë pa gojë hapur. Që i bjen se njeriu është krijesë komplekse. Pra tek njeriu do të kemi mendje që është ka mendje të shëndosh. Tash, nëse ke dëshirë për ta gjetur të vërtetën e çfarë do të gjëje, njeriu do të përballet nganjëherë ndaj disa çështje që ka do të pikpyetje. Dhe ti ke dëshirë për ta gjetur se a është e vërtet apo jo e vërtet. A të qëndron do të me aktualitetin apo do të nuk qëndron. Si e kërkon i ndruar bojar? Por shemull, unë qëndroj, parësysh se disa dietarë bashkohorë e mbajnë do të këtë ide. Se e vërteta është një rreth që në të përshkohen katër vija të rëndësishme. E para është el wahyu sahih, el naqlu sahih, shpallja e vërtet. Përcizohu, do të shpallja e vërtet. E dyta, aja vija e dytë, el aqlu sarih, mendja e shëndosh. Mendja e pastër, mendja e shëndosh, jo devijuar. E treta, el fitratu selime. Do të ajo vija e tretë, në këtë rreth që këtu do të e gjenë qëfar, përgjigje në qëfar do gjëje. Është el fitratu selime. Do të natyrshmëria që Zoti i Madhëshëm na ka krijuar do të me natyrshmëri të pastër. Pra, shpyetja do të për natyrshmërinë e shëndosh, sepse kemi natyrshmëri që s'është e shëndosh. Është e devijuar. Është e kundërta e të pastërtës. Po. Dhe vija e katërt është el waqi el mawdu'i, ai që është konstruktive, do të aktualiteti konstruktiv, pra do të jo i falsifikuar. Mm-hmm. Pra, nëse ke dëshirë tash për ta njohur do të vërtetën, atëherë ti e kërkon tek shpallja e vërtetë, parashikoj se kemi shpallje që nuk është e vërtetë. Kemi shpallje që është futur do të dora njeriu dhe mendja njeriu dhe ka devijuar. Por kemi do të shpalli që është e vërtet. Që Zoti Madhërishëm ka zbritur do të 100 e sa do të libra, por 4 librat janë që janë të njohur, Kurani, Tevrati, Zëburi dhe Injili, por janë edhe 100 fletushka. Ademit a.s., Ibrahimit a.s., Shithit e kështu më radhë. Që do të thotë që njeriu me mendje të shëndosh, me mendje të shëndosh, arrin përgjigjen e çfarë do çështje. Por, mos harrojmë, kemi mendje të devijuar. Kemi mendje arsyetuese. Pra, si shpjegohet kjo? Po, tash shpjegohet. Arsyet pa arsyeshmës ndikon atë shumë në arsye, sa që, s'mon, arsyet pa arsyeshmë ndikon atë shumë në arsye, sa që arsyetohemi me të pa arsyeshmën. A e dënë që kriminelli më i madh? Apo nuk arsyetohemi dot me të parë syeshmen? Shqeqohet i ndërruj bujar. Kriminelli më i madh, i cili ka bërë do të vrasjet më barbare, realisht në bështetjen ku e ka pas? E ka pasur tek arsyja, tek mendja arsyetuese. A e dënë që aji i cili do të vjedh do të bankat, edhe mënyrë klasike, por edhe në mënyrë nëpërmjet teknologjisë. Mm-hmm. Ai do të mbështetje në ka tek arsyeja apo tek mendja arsyetuese. Ose ai i cili do të flet fjalë të ndyta, shon, mm-hmm, dhe fjalori i tij pastaj do të bëhet vazhdimisht do të ka këtë fjalor.
e ka do të mbështetjen tek mendja arsyetuese. Që do thotë që mendja arsyetuese bëhet shkaktar, që ta dëvijë do të pastaj do të njeri unë. Dhe jo vetëm kaq, por ai këtë mendje arsyetuese e adhuron sikurse që mëriton Zoti Madhërisht për të adhuruar. Pra te je krijesë që robëria të përket vetëm ndaj Zotit Madhërisht dhe momentin kur ti do të bësh rob ndaj krijuesit të shtatëqeve dhe tokës, ke arritur kulminacionin e lirisë. Kurse çfarë do robërie tjetër qoftë? Është që e humb vlerën dot njeriu. Qoftë robëri ndaj materies, qoftë robëri ndaj ideologjie, qoftë robëri edhe ndaj mendjes arsyetuese, e që është shkaktar që njeriu pastaj do të bën veprime që nuk i bën as bota shtazore. Për këtë arsye, në Kur'anin fisnik, shpesher do të përmend ula ike, ose bel hum e dhol, atën hale edhe më të ullët se sa bota, sepse do të kafsha nuk mundet me bëtë atë veprim. Kafsha, kur vrapon për ta nxënë do të gjahon, aja ka do të për ta ushqyrë vetë vetën, por jo për të bërë do të krim. Jo do të për të bërë, aja do të instikti i ti për të ekzistuar dhe për të mbijetuar, është që edhe pse ne do të në sytë e tonë, na do këtë se për bërë do të ndonjë, shmonë forma se si luani, ose do të tigri, ose shqiponia, se si do të gjahon do të e rëmben, na do këtë si e vrasht, pra është metoda e ti për të arritur që për të ekzistuar. Për ndryshe, e bën atë farmë e ekuilibrin e gjithësisë, ekuilibrin e natyres. Pa. Kurse njeriu do të bën veprime, që do të realisht nuk ka shansë do të bota shtazore për të bërë atë. Edhe kjo do të bën dot në emër të mendjes arsyetuese, ose edhe natyrshmërisë së devijuar. Për shkakun do të krijuesi i shtatëqeve dhe tokës na ka instaluar që do të burri të ketë do të preje tek gjinia e kundërt dhe femra të kenë do të preje do të tek gjinia e kundërt. Mirë po, në momentin kur njeriu do të bën mendje arsyetuese, që është mendje jo shëndosh, edhe prishet ajo natyrshmëria e pastër që na ka instaluar Zoti i Madhërisht, atëherë do të devion edhe drejtimi i tij seksual. Do të devion jo që ka lindur i tillë, por është devijim moral, është devijim i natyrshmërisë së tij, nuk është smundje. Por është devijim i natyrshmërisë së pastër që Zoti i Madhërisht e ka instaluar që një burri të ketë dot preje dot ndaj gjinisë së kundër dhe gruaja ndaj gjinisë së kundër. Kur ndodh që bën këtë veprim, atëherë kur njeriu dot bëhet rob i mendjes arsyetuese dhe natyrshmërisë jo të shëndosh, jo të pastër. Po mirë, shpallja Kurani dhe hadithet profetike për mendjen, çfarë rëndësie dhe çfarë roli kanë? Mund na konkretizoni diçka? I nderuari bojar na e cekum se e vërt një pjesë të mëdhaja të përgjigjeve nuk mundesh me gjetë përveç se tek shpallja e vërtet. Po. Për shembull, truri yt edhe truri im është mrekulli me plot kuptimin e fjalës. Me plot kuptimin e fjalës është mrekulli. Tash, për shembull, është një autor i cili ka bërë dot një zbërthim, jashtë studim shumë serioz. Mesin e kapitujve ka dot edhe trurin e Albert Einsteinit, i cili dot është fokusuar në mënyrë më të thekshme për shkak se truri i Albert Einsteinit ruhet. Pasi që ka vdekur, pasi që ka ndruar jetë, truri i tij dot është nxjerr dhe ruhet ende dhe studiohet, analizohet. Dhe ky autor dot çe do të shesh thotë se në vitet e 50-ta ka qenë opinioni se njeriu kapacitetin mendor e shfrytëzon 50%. Por vetëm një dekad ka ndryshuar opinioni do të shkencor se njeriu do të shfrytëzon kapacitetin e trurit të tij hiç më shumë se 10%. Kurse në vitet e 70-ta, 80-ta deri në vitet e 80-ta është ardhur se njeriu potencialin mendor, që është fuqi me plot kuptimin e fjalës, e shfrytëzon më së shumti 1%. Kurse ai me ato studime të fundit parasysh se autori është i ri dhe ende do të jeton, thotë se njeriu duhet më së shumti që shfrytëzon do trurin e tij dhe kapacitetin e mendjes së tij është 0.1
1%. So, truri i njeriut përbëhet prej 150 miliard qelizave. 150 miliard qeliza. Çfarë do thotë kë numër gjigant? Kë numër brillant? Do thotë se ti dohesh me lindot, nëse don me i numru do të 1, 2, 3, 4, 5, është desht me lind 3.000 vite para Isës a.s. apo në kohën e Musës a.s. dhe është desht me numru do të vazhdimisht, me jetu do të pastaj do të edhe pas Isës edhe 2.000 vite, për me përfundu do të këtë numër, por 5.000 vite i nevojitet njeriut për t'i numruar qelizat nervore që janë do të në trurin ti. Me gjithatë, truri i njeriut është krijes, është organ materje, që gjunjëzohet dhe nuk ka qasje nga ajo që del jashtë metafizik, apo jashtë materjes. Pra, truri nuk ka qasje për botën metafizike. Nuk ka qasje. Për këtë arsye, truri njeriut, apo mendja njeriut, ka nevoj për shpallin e vërtet, si kurse që ka nevoj syri ët, edhe syri im, edhe i 8 miliardëve, për dritën e djelit, apo për dritën artificiale. Që do thot, nëse fiken të gjitha drita që janë këto, qëfar do bje ka syri të dhe ët? Ajo është i shëndosh, ne do të jemi të komuniku do të njëri me tjetërin dhe shohim, por nëse fiken këto drita, kur jeti në rësirë të plot, kur jeti në rësirë të thellë, syriut asë një funksion nuk ka, asë gjën nuk shef, edhe nëse vendosë do të gishtin do të afër syriut, nuk e vren, e din në njërë instiktive, për ndryshe nëse dikush do të afrën do të gishtin afër syriut, s'ka shansa do të për me vrejt. Pse? Për arsysë është rësirë, edhe syriut nuk ka mundësi do të për t'i parë gjësendet, vetëm kur reflekton prej dritës së djelit, apo rrezëve të djelit, ose për i dritës artificiale. Tash, mendja e njeriut ka nevoj për ato përgjigje që ajo i bën dhe i kërkon, për të arritur të përgjigje të sakta, të shëndosha, edhe koncize, ka nevoj do të përshpalljen, si kurse syri i njeriut që ka nevoj do të për dritën e djelit. Pra, aq e nevojshme është. Poshtë aq e nevojshme. Dhe nga mshira Zotit madrishon. Që ka to atë mërmendje do t'i nëruri bojar, a thua rastësisht Zoti madhërishëm ka dërguar profet dhe të dërguar bi 124.000 profet. Ka zbritur 4 libra, Kur'anin fisnik, të vratin, Injilin dhe Zeburin, dhe ka zbritur edhe 100 fletushka. Pra, si vazhdimësi që njeriu të sharohet... Kjo është që të jep do të përgjigje mendjes së njeriu dhe njerëzimit për atë që mendja do të nuk ka qasje. Pra, për të vërtetat absolute të kalurës së thellë, për të vërtetat absolute për të ardhmen e thellë, por s'po flas dot për ajo që ndodhet pas 1000 vite, 2000 viteve, por po flas ajo që është pas vdekjes, por edhe ajo që ndodhet pas fundit të gjithësisë. Ose për çështjet e shpirtit, për çështjet për shumë gjëra që se çka është e vërtet absolute dhe çka do të nuk është e vërtetë dhe çka është e kodë dhe çfarë këto do të këto përgjigje i gjenë të këshpalja e vërtet. Dhe nuk ka mundësi të ndodhë përplasja mes mendjes së shëndosh apo mendjes së madhe të ngritur dhe asaj qëfar ka sjellë shpalja? Asë njëherë i ndëruri bujarë. Asë njëherë. Për arsyese këtë gjithësi që Zotë madhërishëm e ka kërjuar do të me ligjet e saja. Për do të këtë gjithësi e ka kërjuar do në biligjin shkak pasoj. Këtë gjithësi, së mund është me gjithë edhe një qinë, apo edhe ajo që është më e imta, ajo është kosmos, më një farmirë do të atomi, dhe ato elementet e atomit, që është kërjuar do të pa një qëllim. Gjdo sen në këtë gjithësi, që terminologia unike Kur'anit fisnik, është 700 dhe toka. është kërjuar për një qëllim. Është kërjuar për një qëllim. Dhe nuk ketë të mundësi ti me pa do të në gjithësi në univers, diçka që është e kundërt, që i bjen do të kontrast me të kundërtat, që i bjen se këto tri ligje dhe ligje të tjera, kush i ka kryuar? Kush i ka vendosur? I ka vendosur kryu si shtatëqijve dhe tokës, e që këto tri ligje ti i ketë të në mendjen tënde, pra mendja jote nuk kupton asgjë pa shkak pasoj. Mendja jote nuk kupton asgjë përveç se derisa ajo do të përgjigjen se për çfarë është qëllimi i saj. S'kupton dot, përderisa dot është e pa qëllim, nuk mundet ose duhet me kuptuar dot qëllimin ose
stopohet, topitet. Mm-hmm. Edhe nuk pranon dot mendja jote dhe mendja ime, diçka që është e kundërt, por nuk ka mundësi dot njeriu dot të jetë edhe në studio në të njëjtën kohë, të jetë dot edhe në sallën e universitetit duke dhënë. Pra mendja se pranon këtë. Nuk e pranon dot këtë. Asnjëherë. Por sikur kështu është ndërtuar, që do thotë se ai i cili ka zbritur Kur'anin fisnik, ai i cili e ka zbritur shpallin e vërtetë, është ai i cili e ka krijuar këtë gjësi. Dhe të vërtetat shkencore që janë do të katarije, që janë do të prera, nuk kanë mundësi do të marrë do të ndesh asnjëherë me të vërtetat kuranore që janë do të prera dhe thënjët profetike autentike. S'ka do të mundësi. Por kur do të bjen ndesh? Nëse do të është një hipotezë, e cila është hipotezë, ka mundësi do të bjen do të ndesh me të vërtetat absolute që janë do të në Kur'anin fisnik. Ka mundësi. Por derisa sepse do të kjo është hipotezë, por një e vërtet shkencore që është e vërtetuar do të në të gjitha, parasysh se do të e vërteta shkencore ka eksperimente të gjata, mm-hmm. Ajo fillimisht ka qenë do të hipotezë, ka qenë do të mendim, ka qenë do të si mendim, dhe pastaj do të është provuar, është eksploruar, është derisa ka ardhur do të në gradun do të si e vërtet e prerë shkencore. Dhe në momentin që është një e vërtet e tillë, nuk ka mundësi të bjen do të ndesh me të vërtetat shkencore të shpallës së vërtet, asnjëherë. Por kemi do të dhe në Kur'anin fisnik, diçka që ti do të nuk ke ka do atë prerësin do të 100%, nuk është ovonie. Përshy se do të nuk dihet saksisht se qëfar është komentimi i ti. Pra edhe kjo do të do këtë që ka mundësi do të që të bjen do të ndesh me një të vërtet shkencore. Por komentuesi, dietari i thellë, a i cili ka do të një background të dijes, edhe fetare, edhe shkencore, bën përputhje mes këtyre dy të vërtetave. Po. Dhe ne kështu arritëm në fund të këtij takimi, Hoxh, faleminderit shumë për këto sqarime të tjera që na sollët sot. Mëndërt qofshin, nderuari Bujar. Të dashur miq, kaq për sonte, faleminderit shumë që na ndoqët, mirëmbetshje.